Mirëmbrëma të nderuar teleshikues. Sot kam kënaqësinë të kem në studio një personalitet të mediave shqiptare, një personalitet historik të mediave shqiptare. Kam nderin dhe kënaqësinë të kem ekskluzivisht për televizionin ACTV, televizioni më i madh i diasporës me audiencën më të madhe në gjithë botën shqiptare të diasporës, kuptohet sepse kam media edhe më të mëdha, shumë më të mëdha nga ACTV në hapsirën shqiptare. Por këtu në diaspor, ACTV është rritur nga audienca për të tërhequr vëmendjen e shumicës së shqiptarëve që jetojnë në Amerikë. Kam nderin dhe kënaqësinë e madhe, si kundër e thash, të kem gazetarin e mirë njohur nga Kosova, zotin Lek Musolli. Është një emër historik në gazetarinë shqiptare, e ka filluar karrierën e tij në vitin 1975. Asnjë nga gazetarët e rinj nuk mund të konkurrojë me këtë background të pasur, me këtë eksperiencë të gjatë, për shumë arsye. Për arsye të zhvillimeve politike në rajonin e Ballkanit, zoti Lek Musolli ka qenë dhe mbetet edhe sot zëri i lirë i shqiptarve në mediat e lira të krijuara brenda kontekstit të lirisë që kemi patur në të kaluarën. Zoti Lek, të falenderoj për prezencën, për ardhjen në studiot e ACTV, është kënaqësi e madhe të ju kemi sonte në program. Ju falenderoj, zotëri i nderuar Eduard Aliko, falenderoj audiencën tuaj, shumë të respektuar, i falenderoj miqtë mi që i gjeta këtu, që i kam gjetë moti, për të cilët kam një respekt shumë të veçantë për punën që kanë bërë. Unë, kur vi këtu, sërë që vi këtu, me mbushët shpirti im, me atë që shoh në mesin e shqiptarëve, sepse këtë pjesë të mërgatës unë e konsideroj pjesë të Kosovës, pjesë të Shqipërisë, pjesë të tokave shqiptare, pjesë të Maqedonisë shqiptare të Veriut, pjesë të shqiptare të Malitzi, dhe këtë përpjekje kam kënaqësi kur e shoh se është u lëviz, është u ecë përpara, është u transformu, është u integru me atë që është zhvillim e civilizim e kulturë, dhe që është një ushqim i domosdoshëm për ne, sepse na duhet të kënaqemi me arritjet tona, dhe ka shumë arritje që ka bërë kombi ynë e vendet tona, të cilat nuk mjaftojnë, sepse kërkesat tona janë shumë më të mëdha se kjo që kemi mri, prandaj jam shumë i vetëdijshëm se kërkesat tona janë në zhvillim, në realizim dhe në plotësim të vullnetëve dhe të aspiratave të kombit tonë, dhe kombi ynë ashtu ecë gjithni, nuk është ai komb ose ata njerëz ose na, nuk jemi të djeshmit, por jemi të sotmit që punojmë për qenë ndryshe nesër. Nga natyra jem shumë optimist, jam shumë i bindun se njerëzit tanë, falë njerëzve tanë, falë jush këtu, falë donatorve tuaj, që i përshëndes shumë, sepse media ose median nuk e themelojnë dhe nuk e bëjnë themelusit. Median e përbëjnë ata që e njohin rolin e medias, që emrin e kanë donator të ndëruar. Prandaj, mos lodhi miqtë mi, mos lodhi të dhanë kontributin tuaj për median, që është zë i një arsye të naltë, një arsye të kërkuar të kombit tonë e të njerëzve tanë në shtetin tonë më të dashur, më të mirë, më të zhvilluar, më të përparuar, më demokratik, si që janë shtetet e bashkuarat Amerikës, të cilat kanë punu, e kanë punu dhe vazhdojnë me punu, për të mirën e shteteve tona. E i po thamë shteteve tona, shqiptarët kanë
Po e thëmë, jo dy shtete. Shqiptarët kanë më shumë se tri shtete sot, sepse jemi shumë të knaqur. Unë për vetën time jam shumë i knaqur me arritje tona, sepse dje ishim shumë të parënsishëm. Sot jemi faktor shumë të rëndësishëm që e për punë tona, ose pa nesë mund të vendoset asë një punë për punë tona për perspektivën tonë. Ky është lek musollit të nderuar telesikues me këto mesazhe optimiste që përcillen tek dëgjuesit, telesikuesit shqiptar, edhe në përmjet Radio Albës në Klin të Kosovës, një radio e mirë njohur me shumë dëgjues edhe në këtu në Michigan, apo në gjithë diasporën amerikane. Zoti Lek, ka shumë që në ndjekin që janë breziri, dhe që ka shumë vlerë të din për historin dhe backgroundin e njerëzve, protagonistve, personaliteteve të botës shqiptare, në këtë rast të botës medjave, dhe përndaj do doja nga ana juaj një shikim të shpejt të backgroundit dhe rezumes tuaj. E keni filluar gazetari në vitin 1975, shumë shkurt në mënyrë telegrafike me vite. Nga viti kaq, pastaj kam luajtur këtë rol në media, dhe do të ndalemi veçanërisht të roli juaj si një zë i lirë i medjave shqiptare para, gjatë dhe pas luftës Kosovës. Faleminderit shumë. Roli i medjave në Kosovë për lirinë e Kosovës. Dua njëherë për Lek Musollin. Okej. Okay. Karriera dhe karrierën e kam fillu ashtu si that ju vitin 75 kur e kishim një gjendje të fillimeve, të vazhdimeve të realizimeve shumë të mëdha të kombit ton në Kosovë, që emrin e kishin emancipim, e kishin kulturë, e kishin dije, ndërgjegjësim. Ndërgjegjësim i popullatës shqiptare, a i ndërgjegjësim ishte i nivelit shumë të pëlqyer, sepse premtonte shumë premtues, dhe kënaqësi e madhe asoj kohë ishin marveshjet që krijonin njerëzit që dinin se ku duhet më shku, ku duhet me ecë, ka duhet më shku, dhe ajo që ishte rrugë jona ishte rruga e kërkimeve për rezultate dhe më të mëdha në Kosovën tonë. Kosova ka fitu shumë sepse qytetarët e Kosovës kanë kuptuar rëndësinë e tokës tyre. Prandaj nuk kanë përtuë, nuk janë lodh asnjëherë me qenë shërbëtor të tokës së tyre, jo shërbëtor me fjalë, por shërbëtor me punë shumë të mëdha, shumë të rëndësishme, shumë kolektive, shumë përmbajtësore. Prandaj e gjithë kjo punë në vitet që për cilat po flasim, viti 70, viti 81, viti kur Serbomadhia, Serbomlend, e ndërtun projektin anti-shqiptar dhe u bon pjesë të rënimit të ecjeve tona kombëtare, pra ndaj ndodhen ato demonstratat, ato protestat, ato ngjarjet që nuk harruan demonstratat e vitit 1981, demonstratat që kishin një kërkesë që vendi ynë të avansojt për paroj të shëndrot në Republikë për qenë të barabart me të tjeret. Armiku maj madhë për Serbë për ne ishte që na nuk guxojmë të lejohemi dhe bëhemi të barabart me të tjeret. Ishte ajo mendësia, filozofia atyre dhe sinqerisht sa ma shumë kërë shini se na urejnë, aqë ma shumë na forcoheshim. Sepse na forcoj bindja jonë. Shumë na ka nimu ajo që ishte urejtje ose anti-shqiptarizm që na me e kuptu se duhet ta forcojmë shqiptarizmin. Pra ndaj kjo periud, ata sulmo, na mbrohemi, na ata përpichu me ndërtu, me rënu,
qenjen ton, mendjen ton, për të na shëndru në jugoslavist, ideja e shëndrimit shqiptarve në jugoslavist. Dhe përballë sa ishte ideja për ta forcuar shqiptarizmin, dhe po u them sinqerisht, tu e pa këtë përballje shumë të madhe që zhvilloi në taborin shqiptar-serb, atër serbet të paknaqun me përpjekjet e tyre, fillun me ashpërsu kursin e tyre antishqiptar dhe vijojnë pastaj në ngjarjet që janë pjesë e projektit famkes të Miloševićit, që rezultoi e kulmoi me fashizëm, sepse nuk arriti me u përmbajt, pra ajo që ishte frymë serbe antishqiptare, që u shëndru në luftë kundër shqiptarve, dhe ma vonë, serbe u shëndrua në pastrim etnik, u shëndru ma vonë edhe kjo, që u shëndru në segregacion, në diskriminim, dhe ndodhi ajo që njerëzit në Kosovë e pritnin për më ndodhë, por ndodhi shumë shpejt edhe ajo që ndodhi mbyllja shkollave, mbyllja e vendeve të punës, largimi shqiptarëve nga puna, sinqerisht, jo që na dobësun këto, na vështërsun jetën, u vështërsu jetën me këto, por e kriju një energji të jarëzakonshme të një vullneti shumë të madhë, për krajit shumë të madhë, sidomos të mërgatës tonë në SBA në Evropë, dhe kemi pas ato idet e paharrueshme, idet që janë pjesë lirisë Kosovës, që duhet koncentromi me umarë dhe me punë, që ishin shumë të mëdha në koncept, në filozofi, por ishin të vogla në dukje familja shqiptare këtu, me mbajt familjet shqiptare në Kosovë. Kjo ishte një arritje shumë e madhe. Dhe financimi i institucioneve paralele në Kosovë, sepse na ndërtume dhe paralele tona. Pa. Cili ishte roli i gazetarisë? Pa. Një rol madhor. Nuk jam të folë diçka që s'ka egzistu e s'ka ndodhë në Kosovë. Gazetaria në Kosovë e atyre viteve është ajo platforma gati, nuk e teproj, është platforma kryesore e artikulimit të kërkesave për domosdoshmërin e lirisë Kosovës, lirisë tonë kombëtare. Gazetaria ishte shembull, model. Të ndërpres, pa. Unë personalisht kam qenë student në gjimnaz dhe më vonë në universitet, kur dëgjonim në mënyrë ilegale zërin e Amerikës. Pa. Dhe juve, në përmjet raportimeve që bënit si bashkëpunëtori zërit Amerikës, keni qenë një zë shumë i dashur për gjithë dëgjuesit e zërit Amerikës. Sepse kjo ka qenë media e Washingtonit, media sigurisht që promovonte fjalën e lirë, por edhe të vërtetat që vinin nga Kosova e okupuar nga Serbia. Si gazetar, bashkëpunimi juaj në atë kohë, për të, si të thuash, nxjerrë në pabarazin, shtypjen, diskriminimin, vuajtjet, mungesën e gjitha mundësive për të jetuar në Kosovë, këto të situash transmituara në përmjet valve të radiove të ndryshme ndërkomtare, po zëri Amerikës ka qenë një, apo jo? Po. Mund të na elaboroni pak në bashkëpunimin që ke pas me radio të ndërkomtare, duke filluar nga zëri Amerikës. Unë në zërin Amerikës dhe të të kam shumë respekt, shumë të madhë për zërin Amerikës, sepse ishte zëri kryesor i artikulimit të kërkesave të shqiptarëve të Kosovës. Ma krijoi një kënaqësi për shëndet sot, zotnin e nderuar, mikun e madh të lirisë Kosovës, të lirisë ose të lirive të kombit ton, të përparimit të Kosovës, zotnin Eles Biberajn, një emër shumë i respektuar. Do më thanë, unë kam pas fatë me kontaktu me zotin Biberajn prej viteve 1990. Por në zërin Amerikës shtyllë kryesore, unë kam qenë vetëm e bashkëpunëtor i kopaskoshem. Po. Por në vitin 1990-91,
atë stafetën e rolit që duhet ta luajnë gazetarët e Kosovës përmes zërit të Amerikës, I ka marrë në dorë, do më thonë, edhe Biberaj, përmes gazetarëve që kanë qenë të caktum, cilë ti përshëndes shumë Afardita Saracini, pa. Florin Kilmendi, që janë gazetarë shumë të nëruar, ka qenë Zoti Morina, si gazetarë shumë të nëruar I zërit Amerikës, dhe gazetarëve të tjerë, që kanë bërë shumë, kanë bërë një punë të jashtë zakonshme, zëri Amerikës në atë kohë ishte Amerika. Pa. Ishte pushteti ma i dashur I shqiptarëve të Kosovës. Unë mund t'ju them një element. Po ju keni bërë, do themi, raportime dhe analiza, I ftuar her pasere në programet. Unë kam qenë një angazhum në media tjera. Pa. Për shembull, në vitin 1990, kur e mbylli fashizmi serb, pse po qunë lek fashizm? Po ka qenë fashizm. Një rezimi cili është kunder një populli, kunder një qenje, kunder një toke që ka folë Shqip. Dhe më thonë, ishte një sistem aqë barbar, aqë I eger, sa s'mund të merte me men pranin fizike Shqiptarve në Kosovë. Nuk ka qenë pytje me u andalu të drejta Shqiptarve, pra Beogradi nuk ka punu për ndalimin e të drejtave të shqiptarëve në Kosovë. Beogradi ka qenë I interesuar dhe ka punu për të ndjek shqiptarët e Kosovës nga toka atyre. Dhe për ta ndërtu, për ta kriju një gjendje ku toka e Kosovës do tjetë tokë serbe pa shqiptarë. Dhe që ndresa shqiptarëve, pak është me I përqafu shqiptarët, pak është me I dashtë, për punën që kanë bënë. Cila ka qenë puna e tyre që I kanë pasqyru mediat, vazhdimisht, ka qenë që ndrushmëria për të mos e braktisë Kosovën. Do më thënë, profesorët mësusit arsimtarët, trupi arsimor, u largu, sepse u mbyllën shkollat, u mbylli shkollat rezimi serbë, tu pritë se këta kanë mu largu nga Kosova. Që ka ndodhi? Filloi e procesi tjetër, shumë interesant, shumë I rëndësishëm, hapja shkollave private në për shtepit që u shëndru në shkolla. Dhe ato shtepi e lutën rolin e shkollave, ku vijuin në nxënësit, kur s'kemi pas asni incident që ka ndodhë në shkollat tona në shtepit shkolla. Prindërit u shëndru në monumentet e mbajtës gjallë të arsimit Shqip. Profesorët u shëndru në transmitus të jashtëzakonshëm të dijes. Nxënësit në njerëzit më të disiplinum. Pra ndaj, kjo ishte diçka markante, ishte diçka grandioze, për atë ko që I manhiti dhe pushtusit. Pushtusit s'mushin me kuptu për nga është të ardhë kjo disiplin. Si financoj shkolla jonë nga mërgata jonë? Mërgata që të ljumë të na që kemi pas, nga këtu ku jemi e në gjitha vendet e Evropës. Pra ndaj, miku imi dashtun, unë kam qenë pjesë e krimit e medjave, pjesë e krimit medjave në Kosovë, që kanë folë Shqip të fillu prej, ashtë një radio që ka lujtë një rol të jashtë zakonshëm, zëri Shqip në valet e Radio Zagrebit. Pa. Radio Zagrebit në gjuhën Shqipe, po e quj Radio Zagrebit në gjuhën Shqipe, ka qenë një prej radiove ma transishme të asoj kohën vitin 1990 dhe një vetën shumë të ljumëtun, shumë I ljumëtun, që bashkë me njerëzit tanë, por kemi që një pjesë e themeluzve... I kryuat programi Shqip... Shqip në Radio Zagreb. Radio Zagrebit. Me 6 korik, një grupi gazetarëve shumë të respektum, Jusuf Rizi, Ali Alej, që është të në Amerikë që I përshëndet shumë, Selim Arifi, dhe unë, shkua morëm rrugën për të gjithë një derë, një portë. Pa. Më shtine me mëndu shumë. Dhe gjithëm në Zagreb, mirë kuptimin dhe mirë pritjen. Vesh kishte e fillu luftër në Kroaci. Dhe kërkesa ime e jonë ishte që të hapim, që të namunësot me hapë një diritare që ka me folë Shqip në valët e Radio Zagrebit. Sepse edhe ne kishim kryer punë shumë të rëndësishme si
Radio Prishtinë e Televizioni Prishtinës për gazetarin kroate. Po. Në vitet 90-ta e para 90-ta, unë i kujtoj gazetarët kroatë që kanë bërë një punë të jashtëzakonshme, për Kosovën. Do të thonë, ishte një borxh që ata kryen ndaj nesh. Ndërkohë për këto vite që ju flisni, Radio Televizioni Prishtinës ishte i mbyllur. E mbylli Miloševiqi sepse mendonte me mbyll zërin e gazetarisë të Kosovës, e cila ishte zë i lirisë Kosovës. Po. Unë e di një koment dy ditë para se më mbyll, që kisha bërë unë. Kur Serbia Miloševiqi s'kan me arrit, me na kthye aty ku ishin. Sepse na jemi të vendosur edhe më shumë se sa që mendon një rezim diktatorial. Prandaj ishte shumë lehtë me komuniku me publikun e Kosovës. Ishte një ndërgjegjësim i jashtëzakonshëm i publikut. S'kishte nevojë me i fol shumë. Prandaj thirrja jonë ishte punën që duhet ta bëjmë na, s'ka kush që mundet me kry më mirë se na dhe është koha kur duhet ta bëjmë atë punë. Kërkesa për lirinë e Kosovës dhe kërkesa për ta refuzu, për ta hedhë poshtë, për ta kundërshtu pushtimin e Beogradit. Prandaj, Radio Zagrebi, a mund ta merrni me mend? Ndiqej, pra programi Shqip i Radio Zagrebi, ka gjatë një vjetë. Dy vjetë? Një vit. Okay. Do më thonë, kryetari i shtetit Zagrebit, i shtetit të Kroacis, Franjo Tuđman, e ka me 600 liber, se u mbyllë mas një viti, se ishte kërkes e Miloševiqit, Tuđmanit, sa ta kanë bërfunur në zveti. Unë kërkoj për e jush, zoti president, që ta mbyllë një programin Shqip në Radio Zagreb. E ka presidenti i më vëndshëm, i Kroacis, me si që e ka në liber. Prandaj, umbyllën, kërkesa ju në atërë, se në ishim në Zagreb, fillu me nëzirë një gazet ilegale, në të ko gazetën Dili, që e botojshim 15.000 kopje, dhe e dërgonim në Kosovë ilegalisht. Pastaj fillum një aktivitet tjetër që ishin grevat e uris. Ishte një kërkes, për ja u thëmë tash, nështë ta për herë të parë, për baj publik. Ishte kërkesa më u takue me ambasadën e Shqipërisë të asoj kohën vjenë. Dhe u takum, unë e di edhe emrin me cilin kemi bisedu, sekretari i parë i ambasadës të Shqipërisë, Ilir Qepani. Në vitin 1990, ishte koriku i vitit 1990. E shtrum kërkesën me shku në Shqipëni. Shqipënia nuk ishte e përgaditun në Shqipëni. Që ta lëviznit radioprogramin në Shqipëri? Për shku në Shqipëni. Pa. Për të bindun se keme pas mirë pritje, e mikë pritje. Pa. Por kërkesa jo nuk hasin mirë pritje dhe në mikë pritje. U refuzu kërkesa jonë, e kuptum, nuk bëjmë asë një veprim kundër Shqipënisë. Zotëni i dashtun, Aliko. Pse Kosova mlejot lutëm, Kosova u refuzua për shkak se na duhet ta shqyrtoj qeveria shqiptare kërkesën e juj. Po nuk është kërkes ajo që duhet mirët qeveria me te, sepse duhet mirën institucionit e radiotelevizionit. Kërkojmë 30 minuta program. Për transmitu dhe mënyrën për të lidhë. Kërkojshim mundësin që duhet të bindu në ishim se ka mundësi me na, i ka mundësi të Radio Tirana me transmitue program për Kosovën. Pra ndaj, e kuptum realitetin dhe atër na do të tëtë, jo që na mbeti hatri, por e kuptum se duhet punojme dhe ma shumë për gjithë hapsira dhe për të arë deri të ajo që është mundësi e transmitimit të lajmeve diku tjetër. U dash 2 vjetë me pritë, 90-92-ën u kryu në kushtet dhe u ndërtu projekti i radio-televizionit shqiptar programit satelitor. E di, dhe më thënë truri i ndërtimit e ti programi ishte zotnia Kollumezi që nuk është njetë. Truri i tekniks dhe e formu me ekipin në Kosovë. S'kështë e mundësi ma, kur farë mundësish nuk kështë e ma, pos me nga bombardue, regjimi sërbë. Sëpse valet vinin nga dikush tjetër që ishte program satelitor. Më thënë, kam qenë pjesë e këti programit satelitor deri në 99-ën. Pa, a egzistonte risku, frika, se ata mund t'ju arestonin ju fizikisht si gazetar? Na, miku i midashtën. Juve dhe stafin? Pa, e di.
e kam parasysh, faleminderit shumë. Do më thonë, para si t'ju hynim punëve të mëdha, na ishim shumë të përgatitur me pasojat që mund të dalin nga puna jonë. Por mund t'ju them sinqerisht, asë që lodheshim me pasoja, sepse na punojshim në Prishtinën tonë, në Kosovën tonë, dhe ata e kishin parasysh se me na burgos ne, do dalin të tjertë. Ishte e kod, pra, nuk logika burgosjeve. Nuk ishte zgjidhje. Unë për shembull kam pas një situatë një 4-15 herë, kam qenë i marrë nga organet serve sigurimit, biseda informative. Dhe aty e kam pa bindjen e organeve hetuese serbe sa ata kanë kuptuar se rruga jonë shumë e fortë. Në një rast, mu kërstnu një punëtori sigurimi, thajnë du dasht ju me përmue shtetin e Kosovës në tokën e huj, thash zotni i ndëruar, sepse unë komunikoj me kulturë, presë edhe ju me pas një qasje, një bindje, sepse na jemi të kërku me egzistu në tokën tonë. Toka juja, kini ju tokë? Tha po. Pyte mua, kam unë tokë? Thash ju pysë. Thash ju i të regoj unë. Për tokën ti me vendosim na. Pra ndaj, na jemi të bindun se kemi të drejt me pas shtetin ton, tokën ton. Ne nuk kërkojmë me bo shtet në Beograd. Ne kërkojmë me bo shtetin ton në Prishtin. Dhe kemi me bo. Pse tha keni me bo? Sepse qëndronë Amerika pas nesh. Qëndronë Amerika, thash po. Ku keni pa ju këtë qëndrushmëri? Thash e kam pasur, kam qenë disërë në Amerikë. Kam qenë pjesë, thajun e pjesë e grevave anti-Jugoslave, thashë së është të vërtet, ne emi greva për ta bindë këtë shtetë që nga ka pushtu se nuk ka drejtë. Si e spjegoni, thashë ju, logjiken e mbylljes të shkollave? Cilë është spjegimi juj i logjikës tuaj për ta mbyllë radio-televizionin? Ku kem me folë në nëse nuk kem ku me folë? Edhe, tha, zotni, kjo është qasje juj, kjo është drejtë e juj. Shka po të më thonë, gazetaria në atë kohë në vitet 90-ta, mi ku imi dashtun, e ka luajt një rol të jash zakonshëm. Ato që i kemi shprejna për mes valve tona, për punën që ka bo diaspora jonë, sidomos kjo në Amerikë, janë qasje të paharrueshme. Mu më lumturohet shpirti kur e kam parasysh punën që ka bo diaspora jonë këtu. Diaspora jonë këtu, është reflektusja, është rezatorja ma e madhe e lirisë Kosovës. Nga këtu ka arë liria Kosovës. Në Kosovë e kem ndërtu vullnetin për lirit Kosovës. Por lirin e Kosovës e kemi pa nga Amerika, sepse edhe erdi ashtu. Erdi nga Amerika. Pa, është shumë e vërtet. Do të largohemi pak nga këto vitet e... Vitet e lavdishme. E lavdishme që i paraprin lirisë Kosovës, dhe këthemi pak tek Radio Alba, juaj programi simpatik Radio Alba me qender në Klin në Kosovë. Në flisni pak për tematikat, për stafet, mënyrën e prodhimit programit, transmitimit, qëfar pëthën sfida shikoni, cila është ardhje? Beta, miku e mi dashtën. Mbeta borgë edhe për një fakt, për një dëvërtet shumë të madhe, argument shumë i madhe. Pa. Kur filloj lufta në Kosovë? Që duhet me umar shumë edhe me i bo një analizë. Pa. Po shprej bindit e mija. Ta saj kohë. Lufta në Kosovë filloj atërë kur shterën gjitha mundësit diplomatike për të komuniku me regjimin me diktaturën e Beogradit. Pa. Për Kosovën. Sepse rezimi diktatorial sërb ishte të mendu se të mos shupe mund të fitoj, ajo bërë edhe gabime shumë të madhe, pa falshme. Pra ndaj, erdi një mesaj. Gabime më i madhe ishte që diskriminimin e konvertoj në një projekt ushtarak të pastrimit etnik. Okej, është një vendim i atyre viteve. Është një vendim i atyre viteve. Pa. Që unë atje e di. Nese janë shtirë metodat, masat, bisedat diplomatike prej Amerikanëve, atër ju duhet me ndoni për të fillu lufta.
sepse pa fillu luftën as muj me hy aty. Pa. Dhe shqiptarët ishin përgatitur për me hy edhe në luftë. Prandaj ndodhi lufta ushtrisë lirimtare e Kosovës, që është një luftë tepër e shejtë. Tepër kombëtare. Është kulmi i reagimit të një populli. Prandaj që kërkon liri. Prandaj që e solli edhe zgjidhjen e problemit të madh. Që e solli Amerika pastaj ndërhyri ushtarakisht. Nuk ka qenë lehtë me hy ushtarakisht në luftë në Kosovë, në një vend vogël SBA-ja. Po. O zoti jam. Do më thënë, SBA-ja ka merita të jashtëzakonshme. Po. I vetëmi shtet, po e thamë botnisht, e kam thënë 100 herë. I vetëmi shtet që ka mundur të sjell vendimet, miratoj vendimet mëdha. E vendimi i madh ishte, sepse na punum për miratimin e këti vendimi nga SBA-ja. Që ajo ka qenë për një andër e madhe e papar, por andër që u bo realitet. A do të kryohen kushtet e tila që Amerika me hy dhe me Iran i shteti që na kishte pushtu? Dhe Amerika i ra. Për mu, Amerika është zoti ynë. Shteti që na shliroj, respekt gjithmonë, kujdes i veçantë kur flasim për te, sepse ka po punën më të madhe. Unë nuk e di ku do të ishim. Pa këtë shtet, por e di se nuk do të ishim aty ku jemi sot. I lumtur që po flasë këto fjalë, një respekt kulmor. Pyetja ishte e juja i nderuar Aliko. Po, i rikthehemi te Radio Ares. Unë vendosa, kisha oferta me hap radio televizion në Prishtinë. Pas lufte, nga disa miqtë mi, biznesmen, bankier, njerëz që më donin dhe i doja. Por ideja ime ishte me u rikthyn vendin që i duhej media, që ishte vend i vogël, dhe vendi është i vogël nëse nuk ka medium të mi, nëse nuk ka medium. Nuk mjafton vetëm me themelue mediumin. Por është detyra tjetër, është një kusht që plotësohet me u formu. Por për të formu duhet me kriju përmbajtjen, duhet me kriju famën, emnin, duhet me kriju qëllimin, me i caktu parametrat. Parametrë i mediumeve është ndërtimi, i audiencë, është informimi, është edukimi, është kultura, është transmitimi informacionit që i duhet, ushqimi, prandaj vendosa me ardhë nga Prishtina dhe shkova në Klin. Klin e në vogël, ku s'kishte ide për mikrofon, s'kishte ide për radio, s'kishte ide për gazetari, dhe shkova dhe me ljumëtën që s'kam gabu. Jam me ljumëtën sepse në vend një vend vogël, sola diçka që është e madhe, që ekziston, që funksionon, që është ushqim, që është kultur, që është dinitet, sepse është mundësi, radio është mundësi me në mësu se si duhet na me dash një tjetrin, sepse nuk mund me ekzistu të ndarë, të përqar, të kacafytur. Këm pas, më kujtove një emision, kur i sola përfasusit e 4 partive politike në studio për bisedu me ta sepse ishte koha e fushatave. Pyetja ime për ta ishte, a jeni të ndërsu, miste dashtun, të keni vota? Than po. A doni me ju të regu si mirën votat? Than po. Mos e shani një tjetërin. Por reflektoni ide, këti veni nuk i mungon urejtja, se ka shumë, ka tepër, por i mungon dhija, i mungon dashnia. I mungon respekti për ndaj, respektoni atë që është elementare. Shqiptarët mund me egzistu këtu nese ata jonë bashkë, e nuk mund mu bo bashkë të shprej urejtje, të reflektu urejtje në zveti. Për ndaj, Radio Alba, që i du shumë, sepse kam hargju shumë energji për ta kryu formatin e një radioje që mirë fillit që le me ka audiencen. Televizioni ju e ndëruar, kanali që ju e mbani me plot sukses, me plot respekt, mund të egzistoj nëse ka përkrahjen nga audienca, ka besim, prandaj ju përgëzoj shumë, mos frigoj asë njëherë, a do të keni sukses. Por gjithmonë me shtrupytjen se suksesi ju në është, në atë që është besu shmëri, pra në besoj në ta cilve u flasim, i përshëndet shumë audiencën edhe dëgjusit, shikusit tuaj, dëgjusit tuaj. Pra,
Faleminderit shumë, zoti Lek. Pra, të nderuar të shikues, platforma e Radio Albës u shpre në mënyrë shumë të artikuluar nga zoti Jemi të punu këto ditë me që ta bëjmë radion, ves kemi fillu televizion. Pra, keni plane për ta shndëruar në televizion. Pa tjetër. A ka televizion lokal qytetin Klinës? Jo, nuk ka. Pra ndaje, nuk është vetëm kërkes që të hapet një medium. Pra, po nalëm këtu. Sepse ka shumë mediume në Kosovë. Pa. Por, sincerisht, ka pak mediume të nivelit të dëshirushem, të nivelit të knaqshem, sepse medjave u duen parat, por nuk u duen parat që kanë qëllim me e destabilizu audiencen. Hyrëm në një tem, që une kam të shënuar, tani, dhe doja që të bëjmë një krasim dhe të pyes për medjat në Kosovë. Medjat në Shqipëri dhe në Kosovë janë objekti bisede, sepse medjat në diaspor kanë mision krejt tjetër, nga misioni që kanë medjat vëndase në dy shtetet tona në Balkan. Por në Shqipëri ka problematika të mprehta me medjat. Shumë nga medjat në Shqipëri janë të varura politikisht, janë te për të varura ekonomikisht. Është kryuar një lidhje, një trekëndsh i medjave, oligarkve dhe politikës që kanë si qëllim të përpunojnë opinionin publik në favor të interesave të tyre politike dhe ekonomike. Dhe ajo që thuhet rëndomë është që mediat nuk janë të pavarura, që mediat financojnë dhe mbajnë gazetarë dhe stafe dhe analistë, veçanërisht kjo pjesa e analistëve është një problem i madh, që vazhdimisht e përpunojnë opinionin publik duke mos nxjerr në pa të vërtetat, duke mos i shërbyer interesit të qytetarëve, por duke i shërbyer interesave të ngushta të politikës dhe të një grupit vogël njerëzish që përfitojnë ekonomikisht nga politika. A është e njëta situatë dhe në Kosovë, apo është diçka më mirë? Më varet nga cili kënd i shikon gjërat. Për të mos dalë në anën e një kritizeri, një njeriu që vetëm fletë e prodhon mendime që për te janë të lira, por nuk korespondojnë me të vërtetën. Me realitetin. Realitetin. Roli medjave në Kosovë, që kanë sot, kam një përshtypje. Medjat në Kosovë janë përballë me një fatkeqësi, prej pas luftës e tutje. Sepse qëllimi i pushteteve në Kosovë ishte marrja e medjave. Të mendu se me media në e kontrollojmë gjendjen. Dhe të punu me kryu edhe mediat këqia. Si kryuën mediat e këqia? Të i vendos njerës që nuk janë gazetarë në kryet të të në medjave, por janë pjesë të partive politike. Unë e kuptoj sepse jam pjesë e themelimit të pluralizmit. Jam i lumtur që kam punu për të ushtri pluralizmin në Kosovë. Jam i lumtur, kam punu për atë kohë, e në atë kohë. Por nuk mu i me kuptu që partit politike ende mendojnë me i pas njerës të tyre në kryt e mediumeve, pavarësisht se ata nuk e kuptojnë gazetarinë. Gazetaria është një fush shumë specifike, që duron vetëm profesionalizem, nuk duron politik për parti, ajo e duron atë qasjen për të bo shtetin për mes njerëzve, për mes sieljes njerëzve të aftë në ekran, mikrofon.
kam një thonje që më duket fantastike. Më ka marrë malli me pa një njerit menqur në ekran. Njerit menqur në mikrofon. Pse? Sepse ata mungojnë. Sepse dalin shumë rallë. Sepse ata nuk vinë, nuk ftohen. A, nuk ftohen fare? Nuk ftohen. Po. Do më thonë, ftohen vetëm ata që më duen mu, ose i duen patronit tim. Po. Shumë keq. Unë i thash një politikanin një rast. Po. Thash, unë ju kuptoj ju se jeni të interesum me pas njerëz të juj. Po ju bani përpjekje me zgjidh njerëz të menjëshëm të fushës gazetarisë për të pasur në krye. Po. Sepse mediumi nuk është i një partije. Po. Qysh pretendohet në Kosovë. Po. Mediumi është i Kosovës. Dhe Kosova nuk i ka vetëm 30% që janë të mjaftueshëm sepse janë elektorat i imi, ose 30 ose 40 ose 50. Kosova ka 100% shinë vetë. Produkti mediatik nuk bëhet për pronarin. Produkti mediatik bëhet për ata që e dëgjojnë, për audiencën, për popullin, ata. Prandaj, ky është një problem i madh i medjave. Mediat përgjithsi në Shqipëri, edhe në Kosovë, fatkeqësi se çfarë po dëgjojnë nga ju është i njëjti problem. Ata prodhojnë programe që i do pronari dhe që i shërbejnë interesave të caktuara. Por këto programe nuk i do dëgjusi, shikusi, audienca, sepse nuk i vlejnë, janë të papërdorshme për ta, ose, si thua, janë jashtë nivelit etik, profesional, kulturor, të asaj që presin të dëgjojnë qytetarët e lirë. Zotë Aliko, e pyta një gazetar, që ishte ndërkombëtar, e pyta, thashë, si duket ty kjo që shenë Kosovë? Tha, kam pas disa intervista me njerës të pushtetit. Po. Dhe shka ke mësu? Tha, kam pas dishka që këtu nuk kuptohet roli i të qenit në pushtet. Po. Bota shqiptare ka tha një problem. Nuk e kupton pse duhet t'jesh në pushtet. Në pushtet nuk je për të qenë sundimtar. Po. Pushtet je për të qenë menaxher. Për të shërbyer. Për ta drejtuar, për të shërbyer elektoratit. Po. Dhe shkojmë atutje tash. Po. Mediat. Themeluesi i medias nuk është më kryesori, më kryesorët janë gazetarët. Po. Që e prodhojnë programet, që e nxjerrin produktin. Produkti mediatik. Dhe ai produkt nuk bëhet për të qenë i kënaqur pronari. Po, pra. Ose ai që ka, që më ka marrë mu, që është partia politike. Po. Sepse produkti është i audiencë. Po. Audienca nuk është vetëm një partia politike, është e gjithë Kosovës, e gjithë Shqipnisë. Po. Prandaj, nuk janë qytetarë që më interesojnë mu si pushtet, cilve duhet më ju shërby unë vetëm 30%, 40%, ose 20%. Sepse unë e kam edhe një 70% që se më kanë votu. Por atyre unë ju shërbej për t'ju thonë se kujdes i imi jeni edhe ju, ndonë se më kini dhonë vot, por i kemi zgjidhje tjera ma vonë. Pra ndaj kini me u bo me mu. Unë jam me ju, të punu për ju, ju jeni me mu, sepse ju kini besim mu. Sepse i kam kry punët. Po, Zoti Lek, edhe këtu është shohë rolin e medias. Edhe në Amerikë ka media që mbajnë qëndrime të caktuara që janë, e kanë produktin e tyre mediatik të orientuar drejt një audiencë që e pëlqen atë produkt. Ka media të djathta, ka media liberale të majta, ka dhe media të qëndrës dhe programe publike që kujdesen për të kapur gjithë audiencën, pavarësisht kaut politik, pavarësisht moshës, nivelit, besimit fetare, tjera, tjera. Pra këto ndodhin edhe në trendet ndërkombëtare me media. Dhe varësia financiare e medjave edhe në vëndet e shvilluara, të mirë reguluara si në Amerikë, edhe këtu ka të tila influenca. Nuk është se këto janë simptoma vetëm të Kosovës dhe të Shqipërisë. Por, me gjithë se i kritikuan bolë, edhe ti vlerësojnë pak. Po,
Për shembull, në Shqipëri, edhe unë do t'ju jap më një herë fjalën ju. Në Shqipëri janë ngritur media të mëdha, media që barazohen me mediat europiane. Në stafet e tyre ka njerëz, gazetar dhe staf teknik shumë të aftë, që duhet t'i përgëzojmë, t'i vlerësojmë, që kanë ngritur nivelin e Shqipërisë dhe të Kosovës. Sigurisht i kritikuan boll për këto varësinë politike, ekonomike dhe të fokusohen tek programet etike që si thua transmetojnë optimizëm, zgjidhje, që edukojnë, që ndriçojnë mendjen e teleshikuesve dhe radiodëgjuesve. Por duhet edhe t'i vlerësojmë për atë që kanë arritur, duhet t'i kritikojmë për përmbajtjen dhe programet dhe orientimet e tyre. A je dakord me mua, apo vetëm duhet t'i kritikojmë? Është më falë, unë jam në dakord me atë që shprehë si mendim. Po. Kam respekt, së është mendim tjetër fare, në krasi me mendimin tim. Po. Unë kam një mendim i dashur të respektuaj gjithë atë që theksove. Media duhet të koncentrohet në atë që është një mundësi për të tregu ka është rruga e qëllume, rruga e duhur, rruga më e mirë. Mediat i shohun, si shohun, nuk janë ato që kanë për detyrë mision me sulmu të tjertë. Unë ju thamë miqve të mi gazetarë, mos sulmoni njerëz, po të tregoni çfarë punojnë ata. S'ki nevoj me sulmu kërken mas një fjalë, të rego punën e ti. Dhe puna, prezentimi i punës ti, edhe nëse aj nuk pajtohet me të vërtetën që edhe aj e din, aj ka mu pajtu dhe ka me thirë në telefon, unë nuk më ka ardhë mirë kjo, që keni shkru ju, keni folë për mu, por kjo është e vërtetë. Sepse, nena duhet e vërteta. Unë s'muj me kuptu pushtetet që nuk e respektojnë punën e gazetarisë, rolin e saj. Nuk mundësh me logarit se mund të kesh shosni, të përparume, të emancipume, të kulturume, demokratike, të mirë, të dobishme nëse nuk ke media të tila, që janë të lira, që janë të mbushura me dije. Cilat e kanë një qëllim mediat, e kanë një qëllim suprem, me sjell në ekran, në mikrofon, në gazet, i merë në menë Kosovë, s'ka asë një gazet. Gazet e shkruar. Asë një gazet. Nuk delë asë një gazet e shkruar. Asë një gazet. Vedem janë gazeta online. Asë një gazet. Kemi leju me mbyllë gazetën më të famshme, Rilindjen. Êshtë mbyllë? Êshtë mbyllë mas lufte. Nuk e kanë financuar? Jo, është mbyllë. Mas leti ka qenë me mbyllë. Nuk ka pas kundërshtime. Shumë gjëra që në bënë Kosovë, u kanë, ka pas tendenca me ulonë ndërkomtarve. Po mirë, ndërkomtarët nuk e kanë njohë Kosovën që shë njohim na. Pse u pajtut ju me ate që ju thoni se ishte qendrim ndërkomtarë? Pse ju nuk ofrut model tjetër? Unë e kisha një ambasador në studio, Aleksandr Bajerl, Austriak apo shumë gjëra në Kosovë. Pse po koncentrohem, se dola, me qëllim dola nga tema. Na kem nevoj një jetë me mësu. Nuk kemi zbulus në atë demokracis, e të liris, e të koncepteve që e kuptimsojnë rrugën e liris. Themelus janë dikush tjetër, ata që e kanë. Na kemi shansë me mësu për e këtune modeleve. Dhe kisha ambasadorin, po dalë të Austria, një kontributore e jashtëzakonshme, që i ka dhonë kuptim, arsimit Shqipë, por më falë, endes jemi të arrit me ndërtu arsimin Shqipë, që është duhet, shumë i lëndum, edhe miku i dashur, pyetja ime, zotni, sa është buxheti Kosovës? Ishte 500 milion euro, është zotë i ambasador, pse 500 milion? Pse ju 490 milion, pse ju 550 milion? Po. Pse 500? Kush e caktoi këtë shumë?
Edhe unë aty më shiku, tha, Zoti Mosolli, tha, unë e shoku, do një me më dërgu, tha ju. Kam shumë respekt. Pa. Për pyetjet që më shtroni, me këtë buxhet, është i propozuar prej financiarëve, njerëzve që ndërtojnë financat, pa. Nga ndërkombëtarët. Por mua më thonë me plot gojë, nuk e kanë kundërshtu buxhetin prej 500 milionëve vendort. Thash pse? Pse keni vrejt ju se këta se kanë kundërshtu këta njerëz? Pushtetarët. Tha nuk e kanë kundërshtu sepse s'kanë qenë të interesum me diskutu, me debatu për këtë temë. S'u ka po përshtypje. Pranda edhe filloj pak mu vëndërës, edhe filloj me rrah tavolinën. Nuk jemi na ta na që duhet t'ja u krymë gjitha punët ju, por ju duhet bëni presion me pas kërkesa më të mëdha. Pa. Pranda i miku imi dashtën. Kërkesa ime është me pas mediat forta, mediat e denja, që e kuptojnë misionin. Pa. Media nuk guxon me u shëndru në shërbëtore edhe në transmetuese të politikave të vogla. Media është transmetuese e qëllimeve të mëdha të një shoqënie. Merren në studio një ndërkombëtar, një avokat ndërkombëtar, një profesor ndërkombëtar, një ekonomist ndërkombëtar dhe tregon atash modelin se si duhet u dhëgjet edhe Kosova, edhe Shqipëria. Sepse vetë mjaftueshmëria është shumë e rrezikshme. Na mjaftojmë për vetveten, po mirë, me shka ju mendoni se keni, është një thënie fantastike e një ambasadori. Pa. Mos mendoni si ju Kosovë qendrë e botës, nuk jeni. Qëllimet e ambasadave tuaja në përëndim duhet jetë zhvillimi, qëllimi kryesor duhet jetë zhvillimi ekonomik, me i bindë të tjerët se ju keni nevoj për të lidh investimit jashtme. Pa. Ku është Kosova me investimit jashtme? As që merët kush me këtë punë, pse? Sepse nuk kemi arrit me i bindë në istanë, për shkak të kërkesave iracionale, abnormale, që kanë manifestuar, kanë tërgu njerëzit gjatë kontakteve, na kërkojmë para, nëse doni me sjellë para në Kosovë, na kërkojmë atë hisën tonë, pra shfush tjetër e korupcionit. Pa. Na të kuptim. Tem zodi, tjetër kjo, tem tjetër kjo. Zodi Lek, me gjithë këtë pozitivitet dhe patriotizm që ju reflektoni, unë, me që jemi dhe të tema e aktualitetit, pa. Do doja që të bëja disa pyetje në lidhje me leadershipin politik të Kosovës. E di që ju nuk jeni i angazhuar ndoshta politikisht me një partit caktuar në keni preferenca tuaja, sigurisht, por jo që të jeni një punojnë si një partit caktuar politike, sepse ju keni një mision tjetër, ju jeni një gazetar pa. Që i shërben audiencës dëgjusit të Kosovës. Por doja të pyesja, gjatë viteve tranzicionit në Kosovë, cili mendoni se ka qenë politikani që i ka sjell më shumë zhvillim? I shijes time. I shijes tuaj pa. Që i ka sjell më shumë zhvillim Kosovës. Unë çdo gjë që flas, do ta shpreh para se marr këtu, do ta shpreh një respekt shumë të nivelit shumë dëshirueshëm për mërgatën tonë në Amerikë. Dëshira ime mbetet me i caktuar njerëzit që përfaqësojnë Kosovën në Amerikë, me i caktuar ata njerëz prej me u caktuar vetë nga mërgata. Po thamë sinqerisht nuk kem nevojë me pas ambasador nga Kosova, me sjell tu ambasadorin nga Kosova, sepse kemi me 10 njerëz që do të dinin shumë më mirë me përpasu Kosovën në Amerikë se sa ata që kanë ardhur në Amerikë. Një. E dyta kisha pas dëshirë. Kjo është dëshirë e imja. Po. Njerëz të dishën të Kosovë të Amerikës, të Amerikës diasporës, më ardh dhe me i ftu, me i lutë për kohën e tyre, na falni pa kohë se kemi nevoj për ju. Pa. Nuk besoj se këta njerës kishin me kërku e para, shumë. Po së të ardhuna me mujore.
për ta shkrit dijen e tyre dhe për ta sjell atë eksperiencën e Amerikës në Kosovë. Qysh jemi të mëndu na me dijen që kemi, do të bëjmë një Kosovë të zhvillume, të përparume, po na dija jo nuk mjafton, pa. Sepse dija që kemi është dije shumë e dhunume. Do më thonë, na duhet një shkollë e re, e organizimit, pa. Një qasje e re, që është eksperiencë e përëndimit. Pa. Mu më trishton, për shemull kur bisedoj me miste mi, na duhet me u zhvillue, na do të zhvillohemi, po ka, cilë një drejtimi. Ka të mujmë, na do të zhvillohemi, jemi të përgatitur. Cilë është drejtimi, a keni projekt? Jo. E dini ju, se Kosova nuk ka projekt zhvillimit ekonomik sot? Na jemi të shkuve drejt zhvillimit, ka të na qënë koha. Ka të na bjenë nërmen. Pas një plan. E kam këtu në Amerikë është një mikë, profesor doktor Musolimani, ishte këshiltar një kohë. Dhe pyetja ime ishte, shka punoni aty? Thajmë këshiltar, i qeverisë. Cili është qëllimi juaj? Parsor, thashtë me themelu një projekt zhvillimit ekonomik. A është shtirë me bo? Shumë shtirë, tha. Pse? Nuk jonë të interesu më njerëzën dhe pas plan ekonomik. Jonë të interesu me punu pa plan ekonomik. Miku imi dashtun, nuk mundet mediumi me egzistu pas kem programore. Na duhet ta dim kur fillon emisioni, kur përfundon, kush është i ftuar, pse është i ftuar, shka duhet bisedojmë me te. Nuk mund me bisedu dishka që s'është me interes për publikun. Pra ndaj, i dashur, e media ishte pytja të e caktume, e shtrume. Unë ju pyeta në lidhje me politikanët e Kosovë. Me politikanët. A keni në një që ju e preferoni, apo i mora kritikën e kuptova, kritikën që ju apërë të gjithve. Asë njëherë. Unë nuk kam qenë interesu me kryu alianca me politikën. Pa. Asë njëherë. Pse? Sepse kam qenë interesu me kryu lidhje me gazdarinë. Gazdaria nuk duhet me pas pretendim marrjen me politikë. Gazetaria ka qëllimin me prezentu shka zhvillohet me politiken e subjekteve politike. Me informimin. Me informu. Gazetaria nuk guxon me qenë aqe robnume me qenë shërptore e politikës. Unë jam i lumtur që sjellja aty, në ekran, në mikrofon, në audije para audiencë, njerëz që din me mësu që me dijen e tyre kanë me ndiku në audiencë. Cilat jonë preferencat e mija? Jonë shumë preferencat e vogla që nuk kam ndonjë personazh, sepse kemi edhe personazhe që kanë pas dëshirë me punu, s'kanë mujtë me punu. Sepse më falë, grupet e caktume jonë t'interesume për grupin që përfasojnë. Nuk janë të interesume për vendin për cilat janë të zeduna aty. Miku imi dashtun. Nuk mund është me pas preferencë për njerëzit që e fynjë të mendu se dikush tjetër është që duhet që e kajmë në publik, e dikush tjetër është që kajmë në politikë, dhe politika mundet me funksionu, me egzistu, të e fynjë na ate që e prezentonë atë publik, që është gazetaria. Qësh mund është me e qujtë gazetarin që është kazan i shësnis? Qësh mund është që ka ndodhë kënë Shqipni? Kja, kështu i ka qujtë kryeministër Rama. Ashtu pra. Pra ndaj, zoti kryeministër, ki munges ose nuk ke këshiltar. Kryeministër, ose pushtetari është i dopt, nëse nuk ka këshiltar të fort. Dhe a kemi na këshildhenje ose a kemi taftë për të marë këshila, ja, sepse ne na me jafton dhja që kemi na, dhe dhja që kemi na, gazetaria e she, se nuk është e me jaftushme. Pra ndaj, miku im. Pra, dhe njerë se më të roqi vëmëndin kjo shpreja që ka përdorë kryeministri Rama, a i ka thënë që... Ka dhe në Kosovë të tila. Mediat që kritikojnë pushtetin e Ramës janë kazanë, ndërsa mediat kazan që e lavdërojnë Ramën janë media profesioniste. Edhe valë, ato i shërbejnë,
ati që e tha se është kazan. Vazhdojmë. Po bra. Vazhdojmë. Mediat kazan. Vazhdojmë shërbim. Mediat kazan që i shërbejnë Ramës, quhen media profesioniste. Shumë keq. Ndërsa kazan quhen mediat që unë kritikojnë. Kam pas rast me e pa në ekranet tona gazetari më shtru pyetje. Po. Më shtru pyetje zyrtarit më të lartë të Kosovës, zoti kryeministër, sot u diskutu kjo temë dhe përgjigja e tij ishte shka po bani a i një mirë më shnet, po që shenje, si po kaloni. Dhe me i një rrugë gazetarët. Nuk gudzon dikush, nuk gudzon më ndodhë kjo. Gazetari zgudzon me e fy pushtetarin. Gazetari du të fletë për te. Pa. Por mënyrën matë përgjeshme. Ty referu burimeve dhe argumenteve profesionalizmit. Pa. Dhe gazetari nuk gudzon kur me qenë i robnum ose i kapun prej asaj që është politikë. Dhe politika kur zgudzon me shkel gazetarin e fy gazetarin. Sepse jetu e fy audiencen, jetu e fy votusin për cilit i kërkon vot, nesër e pas nesër. Unë jam i bindun se nështë është një kohë kur duhet mësohemi. Jam pak i pak nëqen sepse është të gjatë kjo kohë shumë. Pa, tranzicioni gjatë. Është tranzicioni gjatë, nuk di kur ka me përfundu, jam i lumtur nëse kë tranzicion ka me përfundu me krijimin e një gjendje cila është e mirë për qytetarën e Kosovës dhe Shqipnisë. Am lejon me shprej diçka, një mendim, për bashkimin, që përmenet media, që përmenet për i pushtetarëve. Kam një bindje, sa ma shumë që e përmenin pushtetarët, termin bashkim kombëtar, ata vetëm e përmenin, por janë kundër këti bashkimi kombëtar. Aqë më shumë largohet perspektiva e bashkimit. Sa ma shumë që pushtetarët e përmenin ide ose të përpjekje me u bashkue pjesë e bashkimit e Evropian, asë ma shumë këta punojnë që mësë më qenë, mësë më bërë pjesë. Ti largoni. Sepse bashkimi kombëtar kërkon njerëz shumë të aftë. Bashkimi kombëtar nuk mundët me ndodhë në gjendjen kur ka varfri shumë të madhe si sot. Bashkimi kombëtar nuk mundët me ndodhë nëse drejtojt nga njerëz që kanë shumë zili, inate, përqamje, energji negative. E ideja e qasjeve për të ubo pjesë e bashkimit evropian. Bashkimi evropian kërkon kulmin e dijes dhe kërkon vendosjen e njerëzve më të aftë në kryet Kosovës, s'po shkoj, s'po përmenishmin, në kryet Kosovës, për të bëhë Kosovën pjesë të bashkimit evropian. Unë e di se... Dhe ta përmëndës dhe Shqipërinë, se dhe Shqipëria kanë krye njerës pa përshatë. S'po kam dëshirë më të thonë drejtë, s'po kam dëshirë, po kam dëshirë më umorë me shtetin tonë. Unë Kosovën e konsideroj shtet i Shqiptarve. Po, hajtë. Sinqerisht kisha pas dëshirë që t'i kush prej Tiranë të vitë batë kryetar i një qyteti, kryetar i një komunën në Prishtinë, dhe qytetari i afti përgatitur në Kosovës të shkojnë në Shqipëni dhe batë kryetar i një komunë. Po. Prandaj, këtu e në to... Ska asë gjithë të keqe. Asë gjithë s'ka të keqe. Miku imi dashtun. Nuk mojmë na me kërku më na dasht nëse na jemi të punu kundër dashnis njën i tjetërit. Na mund të kërkojmë për i tjerve me në respektu, për ashtë sa na e respektojmë njën i tjetërin. Ka shumë animozitete, ka shumë qasje negative, ka shumë urrejtje, mos kuptime, dhe fund këtyre, fund, më ju dhonë fund, mjaft, ajo fjallë që është domës doshë përsot, mjaft, këtyre gjërave që në kanë cilë shumë fatkesi dhe këthim ka ajo që është mbarësi, përparim, zhvillim. Na duhet jemi të lumtur nëse do të kemi zhvillim. Të nderuar teleshikues, ky ishte Lek Musolli, gazetari nga Kosova, drejtuesi i Radio Albës në Klin të Kosovës, me mesazhet dhe pozitivitetin e ti patriotik, e mbyllim këtë bisedë, duke një falenderuar zotin Lek Musolli për këtë freski dhe patriotizm që sollët në programin e ditës sotme, duke kujtuar qoftë momente historike, qoftë duke undalur veçanërisht tek mediat, problematikat, misioni që duhet të kenë mediat dhe gazetarët. Unë të falenderoj shumë për prezencën tuaj, të uroj shumë sukses me Radio Albën, shpresoj shumë shpejt të ju shikojmë edhe në ekran si televizioni Alba, i Klinës në Kosovë,
në ndrejtimin e gazetarit profesionist të mirë njohur Lek Musolli. Miku i dashur, para se të falenderoj, pa. E kam të shkrume. E pyesin Kosovën, e kam të shkrume si artikull. Po. A je i kënaqur me ne? Kosova foli tha jo, sepse punët që i bëni nuk më pëlqejnë. Ju nuk jeni të mirë, të mitë, nëse jeni të ndamë. Mos vazhdoni me ndamje. Pa. Vazhdoni me përkrahje njëri tjetrit. Një politikanë sloven, ma thane një intervjist një rast, atë që keni ju, se kemi na. Ju keni mërgatën që është pasunia mama dhe juja. Na mburëmi me punë që i ka bo mërgata juj. Që bojeni mërgatën, një ftes njerëzve tanë, të ndëruar, që emrin e kanë politikanë, na ftoni gjithë popullatën e Kosovës, ta duhem më shumë, ta respektojmë më shumë, atë që ka bo shumë për Kosovën, mërgata është themeli kryesor i lirisë Kosovës. Ju falenderoj shumë dhe ju uroj suksese, shumë të mëdha, gjithat mirat miku i midashtun, aliko. Shumë faleminderit, Zoti Lek Musolli, ishte një kënaqësi dhe një respekt i madh që ne kemi për punën tuaj, për eksperiencën tuaj si gazetar dhe vërtet për gjitha mediat e botës shqiptare, mendimi juaj është jashtëzakonisht i vlerësuar për drejtimin, misionin, busullën që duhet të kenë mediat që i shërbejnë kombit shqiptar. Të falenderoj dhe sikundër ju thash suksese me projektin tuaj. Shumë falenderoj. Për ta shndëruar Radio Albën në televizionin Alba. Një lajm. Po. Gazetaria është lajmi. Një lajm. Po. Kosova kur si ka pas punë më mirë? Sepse na punë mirë si kemi pas asnjëherë. Ashtu si e kemi andru të mirën. Por Kosova sot me e kuptu. Kosova dë vetëmin probleme ka nëse nuk e ka të qartë ende rolin që ka lujtë Shebeaja. Prandaj Kosova ka kry misionin, sepse është Shebeaja aty. Prandaj mos mu lodhë na shumë, na duhet punojmë shumë, por gjithë mund të i respektu, misë tanë. Miku maj madhe ju një është, ky vend ku jemi na. Rënoft, ky vend, rënoft shi ju. Respektin të gjithë mundshme. Faleminderit. Faleminderit shumë. Të nderuar teleshikues, këtu e përfundojmë këtë bisedë me gazetarin nga Kosova Lek Musolli. Miru takofshim në emisionet e ardhshme.